Zoti Reka, ju, Po. po, në fakt, sikur se thash, e keni dokumentuar jo vetëm këtë ngjarje, por edhe momentet të tjera nga lufta në Kosovë. Gjithsesi, masakrën e Reçakut, si e kujtoni? Sigurisht. Po, kujtohet si sot para 24 viteve, me mori një kolegë imi në telefon në mëngjes herët në ora 5, Shaban Buza, me cilin punonim bashkë në agjensinë e lajmeve Reuters, edhe më tha përgatitu se ka ndodhur një masakër shumë e madhe në afërsi të shtimes me një fshat Reçak. Edhe tha do të nisim me një herë. Patrikisht jemi shkuar në zyrë, ka orë një kolegi një tjetër, një kameraman, edhe një fotograf tjetër, një kolegi imi, edhe me shumë vështërsi kemi mbri në Reçak, për shkak se ka pasur shumë forcat policisë rrugës, njëkohësisht përballë Reçakut, vizavi me Reçakun, ka pas forca të mëdha, shumë të mëdha ushtrisë serbe, se ato kanë qenë vazhdimisht vendosur aty, edhe ato një ditë më herët unë kam kalu andej me disa kolegë tjerë, që ata kanë qenë gjithmonë në gjendje gatishmërie. Kemi mëri me shumë vështërsi, kemi mëri në fshat, kemi fut mrena, ka qenë një dhire hapën shumë e madhe, edhe kishte disa kolegë gazetarë të në shqim bashkë, edhe futim i mrena, ishte një farë kutije me drasa, edhe aty e shofim një kufon, e shtrime, do më honë normalisht krejtë për gjakun, kokun nuk e kishte, po e kishte gishtin, ka koka e vetë kështu, sa, si duke sa ka qenë kufoma e fresë, ata vetë kanë manipulu me kufomën policë, edhe ne kemi prit dheri sa ka ardhen ambasadori Walker, edhe ai ka u fut mbrana me ekipën e vetë, nëse 3-4 vete s'kan qenë ma shumë, edhe një përkëtys e ti, edhe ai ka orë në drejtim tonin, po nuk e ka po që ka ko poshtë, edhe kur është orë të na, e ka qyrat ku fomen, e ka këty shpinën edhe mandej kemi shku zbashku të kanali ku kanë qenë ku foma tjera. Ato të në ditu na komplet kanali që ka qenë. Në lërgësi, ka qenë një ushtari u QK-s, indjeri ka vdikë 4 ditë ose 5 ditë ma vonë në mbrojtje të kufomave, se sërbë normalit që edhe kanë morë, po dojë që me morë me qonë në Prishtinë. Edhe, mandej, ne i kemi bo ato këto fotografit e kufomave, komplet si kanë qenë kanal, po edhe një nga një. Kryesisht kanë qenë njështë më shumë, po ka pas edhe 3, po kryesisht kanë qenë njështë më shumë, të gjithë kanë qenë civil, edhe të gjithë kanë qenë të ekzekutum në gjoks, shumisa për dyne, ato që kanë qenë në kanal. Mandej,